Ngjela tregon faktin që mund të japë një tjetër goditje të fortë Sali Berishës. Duke analizuar raportin e dashur për Berishën, avokati Spartak Ngjela thotë se faktet tregojnë që ka pasur lidhje familjare në një vendim qeverie, që ka dhënë Berisha nëpërmjet mediut. Dhe këtu I referohet gërdecit. Sipas një reforme që po zbatohet në Shqipëri, është e njëjtë me atë në Kroaci, por te ne më e ashpër. Nuk dim si kanë lëvizur faktet, por të gjitha faktet tregojnë që ka pasur lidhje familjare në një vendim qeverie, që ka dhënë Berisha nëpërmjet mediut. Drejtësia do tregohet e vërteta shqiptare. Drejtësia nuk ka marr vetëm Saliun. Teza perëndimore në funksion të goditjes është që të fillohet nga pushteti. Të tëra ato që kam thënë unë I kam parë të reforme në Kroaci, por këtu kanë vepruar më ashpër. Më dolën fjalët. Është shprehur Ngjela.